Atëherë të nderuar shikues, jemi rikthyer tani në studio për të filluar bisedën me gazetaren e programit të Mëngjesit Majlinda Aliun. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Edhe kënaqësi që u takohemi kështu çdo të hane në studio. Gjithashtu kënaqësia është e imja. Përveç zyrës kuptohet. Mirë, atëherë do ta nisim bisedën me Majlindën edhe më pas Majlinda do të vazhdoj për të trajtuar të njëjtën temë me Mysafirin e ftuar. Do të flasim sot për ndikimin në biznese i ndryshimeve klimatike dhe pastaj Majlinda do të vazhdoj të bisedën me Visar Azemi, drejtorin ekzekutiv të Balkan Green Foundation dhe njërit edhe koordinator i Kosivit. Atëherë, Majlinda, Po, faleminderit. Në fakt ne po e bëjmë pak a shumë një analizë që e bëjmë gjithmonë edhe para se të futesh te biseda me të ftuarin, po këto ndryshime klimatike janë kthyer në një prej temave më të diskutuar në rang global dhe normalisht diskutohet edhe tek bizneset, ndikimi që mund të kenë këto ndryshime pra tek bizneset. Edhe është edhe një analizë, një raport apo jo, në fakt që është publikuar dhe ku flet për këto adresime, për problemet që ndërlidhen me çështjet mjedisore. Çfarë konkretisht thuhet në raport, Majlin? Po, pikërisht ky raport i fundit, pra, që është publikuar nga organizata CDP, e cila është meselinë në Londër dhe e cila mirët me çështjet që ndërlidhen me ndryshimet klimatike, është konstatuar që ndryshimet që do të ndodhin në politikat e BE-s do të afektojnë mbi 80% të bizneseve. Dhe kjo organizatë kanë zhvilluar një sondazh me shumë prej këtyre bizneseve dhe është ardhur te përfundimi që nga këto biznese që do të afektohen rreth 50% e prej tyre, apo do të thotë gjysma e tyre nuk e kanë ende të adresuar se si do të bëjnë reduktimin e emetimit të gazit. Dhe kjo është po edhe që ka nevojë të punohet në drejtim që të mund bizneset paralel me politikat që do të zbatohen të mund të arrijnë objektivat të cilat tashmë janë përcaktuar nga marrëveshja e Parisit, marrëveshja pra për ndryshime klimatike. Mirë po, përveç ndryshimeve që do të kenë në ligjet të cilat afektojnë këto biznese, ata gjithashtu janë shprehur që ndikim të madh në biznese mund të ketë edhe çështje të tjera që ndërlidhen me katastrofat natyrore dhe me mbrojtje të mjedisit, siç mund të jetë shpyllëzimi, por edhe të efekti që mund të kenë, për shembull, jemi dëshmitar që ka pasur shumë zjarrvënie të pyjeve për shkaqe natyrore, të cilat kanë shkaktuar dëme shumë të mëdha. Dhe konsiderohet që nëse ndërmirët hapa konkret në parandalim, ato do të ishin, kostot do të ishin shumë të ulta se sa dëmet që po shkaktohen nga këto. Për shembull, në sigurinë e ujit, kompanitë konsiderojnë që kostot për të adresuar këtë çështje do të ishin dikun rreth $5 miliard, ndërsa nëse nuk adresohet kjo çështje si problematik, vlera do të ishte dikun $16.4 miliard, pra është 3 fish më lart vlera e ndërmarrjes pra me pasoja se sa nëse mirën hapa konkret në parandalimin e problemeve që mund të vinë, e që vinë burim mund ta kenë edhe ndryshimet klimatike që po ndodhen. Mirë, Majlinda, po çfarë hapash janë duke ndërmarrë këto vende për të adresuar këto probleme se përket ndryshimeve klimatike? Dekada e radhës është vendimtare për të ardhmen e planetit. Tashmë shihemi, jemi dëshmitarë dhe që ka do të thotë ngrohja globale ka shkaktuar do të thotë ngritjen e temperaturës për një shkallë. Dhe sigurisht që do flasim edhe me Visarin për çështje më shumë do të thotë çka parashë marrëveshja e Parisit, po marrëveshja e Parisit për shembull ka qenë një moment historik për të adresuar këtë çështje në mënyrë konkrete. Dhe Evropa është duke i prirë zbatimet të marrëveshjes së Parisit. Deri në vitin e 2030 pritet që Evropa të reduktojë emetimin e gazit për 40%, ndërsa të rritë prodhimin e energjisë së ripërtrishme për 32%, si dhe të përmirësojë eficiencën e energjisë. Pra këto janë ndërmasat kryesore që do të ndërmirën. Vitin e kaluar Komisioni për energji në Bashkimin Evropian ka propozuar strategjinë e tyre se si Evropa mund të kthehet në
pranon një, si themi, të bëhet neutral ndaj ndryshimeve klimatike deri në vitin 2050 dhe këtu parashihet të që të ndërmirën shumë hapa konkret dhe në këtë fush preken edhe bizneset që sapo i përmenëm më herët, pra për shkak të ndryshimit të shumë politikave të cilët edhe bizneset do të detyrohen që ti aplikojnë. Pritet në ky raport rekomandojnë që edhe institucionet financiare të jenë më të përfshira në kontribut pra për t'ja arritur këto objektiva. Mirë po, ne sot në studio kemi të ftuar një prej njoftësve më të mirë të kësaj fushë që i kemi në Kosovë, zotin Visar Azemi, drejtorin e Balkan Green Foundation, me cilin tani do të zhvillojmë një... Faleminderit juve. Atëherë vazhdojmë me bisedën. Mëngjesit, Visar. Mirë se erdhe në programin e Mëngjesit. Visar, e dëgjute pra bisedën me kolegët të mi, raporti i fundit i CDP-s, pra organizatës Mysafiri në Londër, e cila ka ardhur në përfundime që rreth 80% e bizneseve në Evropë do të preken nga ndryshimet që do të duhet të ndodhin në adaptimin e politikave të reja të cilat dalin edhe nga marrëveshja e Parisit, për cilën ne do të flasim pak më vonë. Ju si drejtor i Balkan Green Foundation keni pasur rastin që të keni takime me përfaqësues të organizatave dhe të institucioneve në Bashkimin Evropian. Me çfarë shpejtësie është duke zbatuar Bashkimi Evropian ndryshimin e teknologjisë për t'ju përshtatur këtyre politikave? Majlinda, ju ndëgjova me vëmendje kur e bate edhe këtë elaborimin e raportit dhe atë fjalin që thatë ndryshimit klimatike tek bizneset, ndërsa ne kisha me përdor të kundërt të përmendoj bizneset që kontribuojnë në ndryshimin klimatik, sepse ajo është pikërisht për atë arsye dhe mendoj që është konstatuar që i prek 80% bizneseve sepse janë ato të cilat po e afektojnë ndryshimet klimatike dhe ato duhet pra të bëjnë reduktimin e emetimit gazit. Ky është edhe këtë rekomandimi i raportit. Po sigurisht do të thotë që ndryshimet klimatike janë problem serioz. Edhe kërkojnë një ballafaqim më serioz të gjitha institucioneve dhe aktorëve të cilët janë të përfshirë në mënyrë direkte ose indirekte në ndryshimet klimatike. Në këtë rast po flasim për bizneset. Do të thotë bizneset në vendet e botës, nuk po e marrim Kosovën sepse Kosova është hisedare shumë e vogël në ndryshimet klimatike, po flasim për bizneset të përmasave të mëdha dhe të shteteve të mëdha, të cilat kontribuojnë jashtëzakonisht shumë në këto telashe, në këto probleme. Ato duhet që t'ju përshtaten politikave të reja si të Bashkimit Evropian, nëse po flasim për kontinentin evropian, gjithashtu edhe në Amerikën Veriore për shembull, po kemi rastin ku Amerika është tërhequr nga Traktati i Parisit dhe ajo ka afektuar dhe ka krijuar telashe të reja në raport me luftën të cilën po e bëjnë shtetet e fuqishme kundër ndryshimeve klimatike. Dhe duhet që fokusi kryesor të jetë tek ato bizneset të cilat janë duke liruar gaza dhe duke ndotur ambientin me punën e tyre që e bëjnë. Në këtë rast po flasim për një pako shumë më të gjerë dhe për ato legjislacionet të cilat janë në fuqi dhe ato të cilat duhet hyjnë në fuqi për të parandaluar një gjë të tillë. Dhe sigurisht që këto do të kenë afekt në bizneset. Po tash, po flasim me marrë kështu me i pa prej dy këndvështrime ndryshme. Ne dimë që në Evropë dhe në botë ke bizneset të cilat atë përgjithësinë e tyre e kanë pjesë të ADN-s, kushtimisht themi të punës tyre që e bëjnë. Dhe i ke ata tjerët të cilët duhet t'i shtysh ose t'i fokusosh me anë të rregullave, ligjeve të posaçme e her pas here dhe me anë të gjobave për shkak se përgjithësinë ndaj ambientit ose ndryshimeve klimatike kanë terciale ose shumë më të vonshme. Dhe këto do të thotë, po flasim tani për në vitet në vazhdim të cilat do të jenë vendimtare, sepse ndryshimet klimatike kanë prodhuar ngrohjen globale, e dim shumë saktë dhe ngrohja globale nuk është diçka që flasim ne për 1 gradë ose 1 gradë e gjysmë të cilën janë zotuar vendet botërore për ta ulur, por ajo ka një
një efekt eksponencial. Do të thotë nuk po flasim për 1 gradë e gjysë si 33, si 34, mirë po në ekosistemin dhe në ambientin ajo ka një rol jashtëzakonisht të madh. Prandaj këto çështje duhet i marrim me seriozitet, po flas për ato vende të cilat janë kontribuese të mëdha të ndryshimeve klimatike ose dhe që zvoglimin e këtyre impakteve ta bëjmë në afat sa më të shpejt, ose në të kundërtën do të përballemi me katastrofa natyrale dhe me probleme të përmasave të mëdha. Ta që Kosova nuk është e vogël dhe efekti në nivel global mund ta ketë shumë të vogël, pra krahasuar me industritë e mëdha, sigurisht që nuk është që mund të ketë ndonjë efekt të ndjeshëm. Megjithatë, ne jemi dëshmitar që sidomos gjatë kohës së dimrit Kosova përballet me ndotje të theksueshme të mjedisit, sidomos të ajrit, dhe rangohet pra lart në listat botërore si një ndër vendet më të ndotura. Si qëndron pra në këtë aspekt Kosova, sa është duke bërë konkretisht që të filloj ta adresoj këtë çështje dhe cilët do të ishin ato veprimet e menjëhershme që duhet ndërmarrë? Shife, do të thotë industritë të cilat janë kontribuese të mëdha në ndryshimin klimatike, i veçojmë 2 prej tyre. Do të thotë e para është industria e energjisë, e prodhimit të energjisë elektrike, dhe e dyta është transporti. Ne në Kosovë të lashën më të madhe kemi nga prodhimi i energjisë elektrike, e cila vjen prej linitit, me 2 termocentrale të vjetra, diku mbi 97% e energjisë elektrike prodhohet nga liniti në Kosovë, e cila ka efekt shumë dimensional në rrafshin si ambiental, gjithashtu dhe të degradimit të ambientit, jemi ballafaquar me ndotjen viteve të fundit jashtëzakonisht shumë, dhe një gjë e tillë është alarmuar tek kur kanë filluar të bëhen matjet e këtyre grimcave dhe gazave të cilat lirohen si pasojë e djegjes së linitit në këtë rast. Kosova ka strategji të mjaftueshme, edhe atë për ndryshimet klimatike, edhe atë të ajrit, por zbatimi këtyre strategjive në praktik ka munguar dhe asnjëherë nuk jemi marrur seriozisht me këto çështje për të adresuar dhe për ta luftuar një gjë të tillë. Shpesh herë jemi mobilizuar në rastet kur vetëm se ka ndodhur probleme dhe kemi qenë duke u ballafaquar në mënyrë direkte dhe indirekte me problemin, duke e thithur një ajër të ndotur siç e dim të gjithë. Mirë po në momentin kur kushtet atmosferike ndryshojnë dhe nuk kemi një gjë të cilën e shohim çdo ditë, atëherë gjithçka harrohet. Edhe strategjitë mbesin në sirtar. Prandaj ne edhe si shoqëri civile shumë herë kemi bërë thirrje dhe kemi ngacmuar institucionet në Kosovë për të adresuar çështjet dhe për t'u marrë më seriozisht me këto, për shkak se dimri duket që është nxjerr në pa më shumë. Po edhe në perspektivën kohore ndodh çdo 6 muaj, kështu që çdo 6 muaj ne ballafaqohemi me këto telashet në fillim dhe në fund të stinës, dhe është gjendje alarmuese. E dim që kem pasur shumë sëmundje respiratore sidomos edhe tek fëmijët kohëve të fundit, po gjithashtu edhe tek të rriturit. Ka shifra alarmante sa i përket numrit të vdekjeve të parakohshme në Kosovë. Banka Botërore para disa viteve kishte dhënë një shifër diku 835 vdekje të parakohshme si pasojë e sëmundjeve që vijnë nga ndotja e ajrit. Mirë po, kohëve të fundit Komisioni Evropian ka dhënë shifra edhe më të mëdha, do të thotë mbi 2000 vdekje të parakohshme ndodhen në Kosovë si pasojë e këtyre ndotjeve. E dim që termocentrale gjithashtu i kemi ndër më të vjetra dhe ato të cilat më së shumti emitojnë në Ballkan, do të thotë është Kosova B ka qenë e para në listë kohëve të fundit. Dhe gjithashtu transportin e vjetërsuar, domethënë flota e transportit në Kosovë është mjaft e vjetër, nuk kemi politika të cilat stimulojnë përdorimin ndoshta të veturave hibride ose elektrike në Kosovë. Problem të madhe kemi transportin në kryeqytet, dim që ka probleme edhe nga taksit ilegale të cilat janë gjatë gjithë kohës në lëvizje dhe janë munduar ta përdorin terrenin për të krijuar të hyra sigurisht, mirë po nuk kem pas diçka të cilat kishin shtyer më shumë, ndoshta ky do të ishte një rekomandim i ynë në aspektin e transportit
në kryeqytet që të shtyhen politikat e gjelbërta dhe të vihen në shfrytëzim veturat elektrike për ta zvogluar do të thotë ndikimin e emitimit të gazave që vijnë nga transporti. Por gjithsesi nuk do të thotë sektori i energjisë është ai pari i cili kontribon me ndotjen më të madhe në Kosovë dhe ajo duhet me u adresuar. Thash më herët 97% e energjisë prodhohet me qymyr dhe nuk kemi akoma politika të mira për të shtyr energjinë e ripërtritshme, eficiencën e energjisë, e cila do t'i kontribonin gjithsesi në masë të konsiderueshme zvoglimit dhe emitimit të këtyre gazave. Ti e qëndrimi ujtë dhe të karshi projektit të ri, pra Kosova Re, i cili tani është në një hap më përpara të realizimit. Djetë që këj projekt ka filluar të diskutohet qysh në vitin 2005, pra tani jemi 2019, akoma nuk është që ka hapa konkret, mirë po kemi një kompani e cila tashmë është përzgjedhur për t'i kryer punët në këtë drejtim. Në anën tjetër kemi bankën botërore e cila tashmë është tërheq nga mbështetja e këtij projekti. Keni informacion ku qëndrohet për momentet në realizimin e këtij projekti, pa e diskutuar, gjithsesi që duhet me i diskutuar dhe damet që mund të sjellë, por sa është i realizueshëm, sepse e tha që i kemi termocentralet më të vjetra në rajon dhe hapa konkret duhet të ndërmirën qoftë edhe në zëvendësimin në një termocentral të ri, i cili do të kishte teknologji më të avancuar që emitimit pak të jetë në nivel më të ulët se saj që po e shohim tani. Melinda, termocentrali ose projekti Kosova Re është projekti më kontrovers që ka ekzistuar në herë në këtë rajonin tonë. Problemet të cilat dalin nga ky termocentral janë të shumta, ne jemi fokusuar shpesh në aspektin ambiental, do të thotë që bën dotje dhe prodhon dotje, sepse djegje të nxjillit do të shkarkoj dikun atë hirin dhe gazat të cilat lirohen nga ajo djegje. Mirë po kemi edhe problemin tjetër i cili është problemi financiar dhe Kosova po përballet me telashe të reja të cilat janë të natyrës së ndihmës shtetërore, të cilat me rregullat e Bashkimit Evropian janë të ndalueshme për të investuar ose për ta përkrahur termocentralin Kosova Re. Mesazhi i Bankës Botërore ka qenë shumë i qartë. E dim që projekti kur ka filluar së projektuari dhe ideuari në fillim ka qenë mbështetur nga Banka Botërore. Banka Botërore gjatë gjithë këtyre viteve ka përkrahur projektin e tillë dhe ka thënë që është një projekt i cili e ka koston më të vogël në krahasim me mundësitë e tjera të përfshi edhe burimet e ripërtritshme. Dhe në fund, pas analizave që i ka bërë, pas studimeve të cilat janë bërë, Banka Botërore përfundimin e vet e jep se termocentrali me qymyr në Kosovë nuk është më ai i cili ka qenë me kosto më të vogël. Pra teknologjia e zhvilluar në fushën e burimeve të ripërtritshme ka kaluar, ka avancuar jashtëzakonisht shumë dhe është ekonomikisht më e favorshme tani në krahasim me termocentralin. A ka ardhur si pasojë, më fal, se ndërprej, si pasojë do të e zvarritjes së këtij projekti kaq gjatë dhe që tani më Po sigurisht teknologjia ka avancuar çdo vit. Ne çdo vit në teknologjitë solare dhe të erës kemi diku në eficiencë 15 deri 20%, që do të thotë se kur është marrë në shqyrtim kjo mënyrë e prodhimit të energjisë para themi 6-7 viteve, sigurisht teknologjia ka qenë në shtrajt dhe prodhimi nuk ka qenë shumë efikas. Tani më gjithçka është avancuar dhe ka kaluar në nivel tjetër dhe kemi një gjendje shumë më të favorshme të këtyre burimeve të ripërtritshme se sa që ka qenë më herët. Përveç kësaj do thotë edhe kostoja e zavendësimit është tani më ulë, sepse në një të kaluar jo të shumë të largët, prodhimi i energjisë së ripërtritshme ka qenë me një kosto shumë të lartë, vetë pajisit kanë qenë shumë të kushtueshme. Tani për shkak që është vënë si prioritet është duke u zhvillu si industri, nëse mund të themi, dhe kostoja ka filluar të bie. Sa është kjo pra e përballueshme për
Gjithashtu për Kosovën edhe sa ka do të thotë në aspektin e pozicionit gjeografik që ka Kosova. Sa e ka pra luksin, se mund të themi, që të kaloj. Ne dim që kostoja e burimit të ripërtishme ka qenë e lartë. Dhe kur është krahasuar me koston e qymyrit, do të thotë ka qymyri është nxjerrë gjithmonë si kosto më e favorshme. Megjithatë në djegjen e qymyrit ose në prodhimin e energjisë me qymyr, asnjëherë nuk janë kalkuluar efektet e jashtme ose ato faktorë tjerë të cilat kanë pas kosto indirekte në prodhimin e energjisë elektrike me qymyr, si thash dëmet ambientale, dëmet shëndetësore kështu me radhë. Prandaj tani më kjo nuk bëhet fjalë më, sidomos në Bashkimin Evropian, se qymyri nuk është më një opsion më i lirë i prodhimit të energjisë. Burimet e ripërtritshme janë më të lira tani. Dhe në miksin energjetik ne dim që duhet Kosova gjithmonë ka përdorur arsyetimin se termocentrali duhet të ndërtohet për shkak të sigurisë energjetike. Megjithatë, siguria energjetike ndërtohet edhe me diversifikim të burimeve energjetike, do të thotë duke i futur edhe burimet e ripërtritshme në miksin energjetik. Po gjithsesi duhet kemi parasysh që Kosova ka liberalizuar tregun për energjinë elektrike dhe qytetarët, kompanitë, industritë kanë mundësi dhe kanë qasje që të furnizohen edhe prej furnitorëve të tjerë të cilët nuk prodhojnë energjinë elektrike në Kosovë, po janë në rajon ose edhe më gjerë. Prandaj kjo është arsyeja pse Banka Botërore në fund është tërhequr përkundër punës dhe angazhimit disa vjeçar që e ka bërë për ta shtyrë një projekt të tillë. Me njëherë pas Bankës Botërore kem pa edhe institucionin e Bergjit, domethënë Bankës Evropiane për Zhvillim, të cilat e kanë ndjekur një shembull të tillë dhe tani kemi pothuajse të gjitha institucionet financiare ndërkombëtare që kanë bërë një tërheqje nga investimet e tyre në burimet fosile, por dhe janë orientuar kryesisht në investimet me burimet të ripërtritshme. Dhe nëse analizojmë situatën aktuale si që kemi, pra me 2 termocentrale të stërvjetruara, të cilat rekomandohen dhe që në një periudhë të shkurtë të nxjerrën nga përdorimi, dhe në anën tjetër një termocentral të ri i cili akoma nuk e ka të siguruar financimin pra të qëndrueshëm. Sa mund të themi që Kosova në aspektin energjetik ka stabilitet, afat mesëm dhe afat gjatë? Po, stabiliteti duhet krijohet. Do të thotë e para punës është që Kosova duhet shkojë, sepse është një projekt shumë i vjetër dhe ka kaluar të gjitha jetëgjatësitë. Kosova B duhet të renovohet, sepse ka mundësi që të shtyhet jetëgjatësia e Kosovës B për disa vite. Pastaj problemi është që ne kemi humbje të mëdha të energjisë elektrike të cilat duhet të zvoglohen. Duhet të shtojmë masat e eficiencës së energjisë, që konsumatorët të përdorin energjinë elektrike më me racionalitet dhe konsumi të zvoglohet në anën tjetër. Duhet të ndryshojmë këtë 97% në favor të qymyrit me 3% në favor të burimeve të ripërtritshme, po flas për prodhim të energjisë elektrike, sepse kjo kërkohet edhe me direktiva dhe me rregulla dhe me obligimet të cilat Kosova është pjesë nënshkruese e traktateve të ndryshme, siç është ai Athinës ose tani Sekretariati i Energjisë, Komunitetit të Energjisë. Dhe këto duhet të ndryshohen dhe të jepet përparësi energjisë së gjelbërt, energjisë së ripërtritshme, e cila do të krijonte numër të madh të punëve, do të thotë si eficienca e energjisë ose aplikimet të cilat duhet të ndodhen në shtëpitë dhe objektet e ndryshme, gjithashtu edhe prodhimi energjisë nga burimet e ripërtritshme, në mënyrë që ne të jemi në hap dhe të mos krijojmë probleme dhe të mos ta mbyllim vendin për 40 vite të ardhshme me energji fosile, në këtë rast të limitit. E kem shembullin e Slovenisë, e cila ka ndërtuar një termocentral për masave të parafërta me Kosovën. Viteve të fundit ajo është duke gjeneruar dikon 30 milion euro humbje. Dhe tani do të thonë është një central jashtëzakonisht i ri i ndërtuar kohëve të fundit dhe ka filluar debati në Sloveni se ajo duhet mbyllet shpejti. Pra rreziku është që të krijohen asete të pashfrytzueshme dhe që e gjitha ajo kosto të jetë bare qytetarëve dhe këtë ne po synojmë që të ikim dhe të mos
përballen me probleme të tilla. Veç kësaj, përmendëm edhe më herët marrëveshjen e Parisit për ndryshime klimatike, cila u jep vendeve obligime që duhet t'i zbatojmë. Ndonëse se Kosova nuk është nënshkruese kësaj marrëveshje, megjithatë sa është e rëndësishme që të zbatoj këtë listë të kritereve apo rregullave të cilat dalin nga marrëveshja e Parisit. Unë mendoj që arritjet në marrëveshjen e Parisit kanë qenë jashtëzakonisht të rëndësishme. Pastaj, çka ka ndodhur më pas është tërheqja e SBA-ve nga kjo marrëveshje, e cila ka qenë për të ardhur keq. Kosova nuk ka qenë pjesë nënshkruese, megjithatë ka adaptuar një formë të kësaj marrëveshje dhe është zotuar se do të ndjek rrugën e anëtarëve të tjerë të cilët kanë qenë nënshkruese të Parisit, po me thënë drejtën është pak hipokrizi me adaptu një strategji për ndryshime klimatike dhe të marrëveshjes Parisit e në anën tjetër me ndërtu termocentral 3. Këto dyja nuk përkojnë, nuk shkojnë bashkë. Prandaj e shoh pak me rezervë dhe këtë seriozitetin e institucioneve të Kosovës karshi kësaj marrëveshje. Përmendet të tërheqjen e SBA-ve nga kjo marrëveshje, sa ka zbedë të ky vendim i Donald Trump gjithë këtë projekt, pra këtë arritje? Në shive, vendimet e presidentit Trump kanë qenë mjaft kontroverse kohëve të fundit, kështu që ne po shpresojmë që Amerika nuk do të jetë mrapa në zbatimin dhe tentativave për të zvogluar ndryshimet klimatike në aspekt global, po duhet të presim edhe pak të shohim se si do të dalin ata nga gjithë ky problem që është i krijuar. Përmendet më herët edhe sepse dihet që burimi kryesor i ndotjes janë termocentralet. Megjithatë ka edhe shumë dotës të tjerë të cilët janë po aq të rrezikshëm sa që janë edhe termocentralet. Një nga ta është edhe transporti që juve që përmendet. Në vitin 2018 në Evropë janë regjistruar rreth 15 milion vetura të cilat janë në qarkullim, ndërsa në Kosovë janë dikun rreth 334.000 automjete të cilat qarkullojnë në territorin e Kosovës. Në vendet e Bashkimit Evropian tashmë shihet një trend i ri i kalimit nga automjetet me derivate në automjete elektrike dhe hibride. Dhe kjo në vendet të saktuara, sidomos madje edhe në industritë kryesore të prodhimit të automjeteve, siç është Gjermania, veç janë duke u marrë hapa konkret që të ndodh kalimi, pra të ndodh zëvendësimi i automjeteve me dizel në automjete elektrike, për shembull në zonat të caktuara të Gjermanisë, me ligj ndalohet edhe qarkullimi, janë pra zona industriale të cilat kanë më shumë probleme mjedisore dhe me ligj ndalohet që të qarkullojnë automjetet me dizel. Sa është e rëndësishme, sepse për momentin nuk është që shohim në Kosovë hapa konkret të këtij ndryshimi. Pra, përkundrazi ne vazhdojmë dhe të derivojmë, e kemi pas të lejuar edhe të importojmë automjete të stërvjetruara, të cilat dihet që kanë shkaktojnë dëme shumë të mëdha mjedisore. Sa është e rëndësishme që të ketë politika nxitse apo mbështetëse për këtë lloj industrie, pra ata të cilët dëshirojnë të investojnë më shumë, se këto sigurisht që kanë kosto më të lartë, automjetet elektrike, të kenë lehtësira të tjera të kenë lehtësira të tjera. Shife, politikat e Bashkimit Evropian kundrejt transformimit të flotës së transportit janë mjaft rigoroze kohëve të fundit. Unë në fund të vitit kaluar isha edhe në konferencën për ndryshime klimatike në Poloni, e cila u mbaj, dhe një pjesë shumë e madhe e asaj konference u dedikua transportit dhe kalimit në vetura elektrike të vendeve të Bashkimit Evropian. Dhe në këtë rast, jo që vetëm kem pa një përparësi dhe një përparim në këtë fushë nga vendet e Bashkimit Evropian me politikat e tyre për stimuluar përdorimin e veturave elektrike, por kem pa që industria e veturave ka bërë zotime se në vitet në vazhdim ata do të tërheqin së prodhuari të gjitha makinat që
që përdorin dizel. Volvo është një prej tyre. Do të thotë industria e automobilizmit është duke bërë avancime të papara në transformimin e prodhimit të tyre nga makinat të cilat djegin dizel në vetura elektrike. Dhe kjo do të jetë e ardhmja. Këtë Bashkimi Evropian e ka filluar dhe këtë për si themi në 5 deri në 10 vitet e ardhshme do të shohim një ndryshim jashtëzakonisht të madh në këtë fushë. Në Kosovë ne kemi probleme akoma më të mëdha dhe e dim që importi i veturave të vjetra ka qenë një prej temave që është përfolur jashtëzakonisht shumë kohëve të fundit. Ne kemi vazhduar që ta përdorim flotën e vjetruar dhe të hequr nga përdorimi në vendet e Bashkimit Evropian, ta bim atë në Kosovë dhe ta përdorim dhe kem zgjatë mund të themi edhe këtë jetëgjatësinë e tyre të cilët mund të përdoren. Problemi ka me ekzistu përderisa ne nuk e stopojmë një gjë të tillë me ligje dhe rregullore të reja. Problemi ka me, unë e përmenda më herët flotën e taksive, sepse ajo është mjaft e madhe në kryeqytet, atë e shohim çdo ditë dhe janë veturat e tyre të cilat qarkullojnë gjatë gjithë ditës në qytet, të cilat emitojnë gaza. Ndoshta e bërë edhe si sugjerim më herët që duhet fillohet nga kjo flotë e taksive që të kalojnë në vetura elektrike ose vetura hibride, në mënyrë që të kemi një impakt të menjëhershëm në zvogëlimin e emitimit të gazave. Por gjithsesi edhe qytetarët duhet të vëdësohen dhe ata të cilët kanë mundësi sidomos të bëjnë investimet e tyre në vetura të llojit të tillë. Visar, faleminderit shumë, sepse tani më duhet të t'ja kalojmë fjalën edhe kolegëve të tjerë të cilët do të vazhdojmë me një intervistë tjetër. Ishte kënaqësi ju kemi këtu dhe të diskutojmë gjitha këto probleme mjaft të rëndësishme me të cilat do të thotë që institucionet e Kosovës të merreshin më seriozisht. Faleminderit, kënaqësi edhe për mua, shpresoj që ta kemi mundësi prapë herave tjera të bashkëbisedojmë. Faleminderit shumë. Shikues të nderuar, pra kemi qenë në bashkëbisedim me Visar Azemin, drejtor i Balkan Green Foundation, me të cilin kemi diskutuar për çështjet mjedisore, për faktorët të cilët po ndikojnë në ndryshimet klimatike. Vazhdojmë me një blok marketingu për të rikthyer prapë me Agronin dhe Flancën.